Yes, of course, because the expectation from Vučić all the time was that he will deliver, that he is politically strong enough to find a solution to these long-standing issues of Kosovo and Serbia relations. Po, sigurisht, sepse pritshmëria e Vučić ka qenë gjithkohës që do të ofroj që është mjaftueshëm i fort politikisht për të gjetur një zgjidhje për problemin afatgjatë të marrëdhënieve me Serbisë dhe Kosovës. Kompensimi për të ishte sigurisht toleranca që u pasqyrua në lëvizjet jo liberale politike duke ulur standardet demokratike në Serbi. Kjo ishte ujdia që u pranua mes Bashkimit Evropian dhe shumë aktorëve të tjerë perëndimor. Tani në realitet, Vučić s'ka zbatuar asgjë nga këto. Ndaj po flasim akoma për të njëjtat probleme si 20 vjet më parë. Prandaj thash që duhet të kemi një marrëveshje e gjithëpërfshirëse, që të zgjidhë të gjitha çështjet dhe të dyja palët duhet ta pranojnë. Përndryshe do të ketë pasoja për të dyja. Pra duhet t'u japim mundësinë për të pranuar këtë zgjidhje gjithëpërfshirëse të dyja palëve. Por kjo duhet bërë dhe kjo zgjidhje duhet të prezantohet nga Bashkimi Evropian dhe Perëndimi. Pastaj të dyja palët duhet të bien dakord. Cilado qoftë marrëveshja përfundimtare, të dyja palët duhet ta pranojnë. And abide to it.